Allahun e lartë madhërishëm e falendrojmë atë e madhërojmë dhe ndaj ti jemi mirë njohës për begatit e ti jatë shumëta dhe të panumërta me të cilat Allahu Gjellëshanu vazhimisht neve në gëzon dhe në begaton. Paqe dhe bekimi qofshin bi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam njeriun me të cilin Allahu Gjellëshanu e vullosi vargun e pejgamberisë. Paqe dhe bekimi qofshin bi familjet i të pasur të ndershme, mi shok e ti fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtar që sinqerisht ecin hapave të tyre dhe ndit në kiametit. Pra, kjo është dersi i parë, ligjërata e parë, nga seriali i ligjëratave që të rimbajmë si sqarim të shtyllave të imanit. Do të flasim për besimin islam, dhe gjërat elementare që duhet të dinë çdo besimtar mbi besimin islam. Jemi nisë të flasim për këtë temë duke u nisë nga rëndësia e madhe që ka kjo temë në jetën e besimtarit. Dhe se nuk mund të paramendohet jetë e besimtarit të vijon dhe të zhvillohet shëndosh në munges të pajisjes diturive mbi shtyllat e besimit, në munges të njohjes të mjaftueshme të rregullave të besimit islam. Fundja e fundit të gjithë ne e dim se besimi në fe është palca kurrizore, është zemra, është shpirti. Nëse ajo mungon, apo ajo është në defekt, i gjithë trupi do të lëngon, edhe normalisht se nuk do të zhvillohet shëndosh dhe mirë jetë e njeriut. Dhe është konstatuar nga shumica dërmuese e dietarëve islam bashkohor, se defekti kryesor i muslimanve në këtë kohë dhe nga ky shkak edhe pësojnë dhe vuajnë muslimanët është mungesa e bot kuptimit të shëndosh mbi besimin islam. Mungesa e diturive të mjaftueshme mbi besimin islam. Këtë kuptimet e mëdha që gjinden kundrejt besimit islam. Dhe nëse na i hedhim një sy, realitetit bashkohor të muslimanve, do të vërejmë lloj lloj beshtytnish që janë futur në jetën e muslimanve në emër të islamit dhe besimit islam. Do të shohim lloj lloj gjërash të kota që janë futur në besimin e muslimanve si pjesë përbërëse e besimit islam. Do të shohim shumë veprimet të cilat nuk kanë bazë në mësimet e Kur'anit dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ato janë bërë pjesë përbërëse e mentalitetit musliman. Janë bërë pjesë përbërëse e sjelljes së muslimanëve. Andaj nga këto shkaqe e shohim edhe dekadencën e muslimanëve në jetë përgjithësi. Sepse zhvillimi, përparimi i umetit islam është i lidhur ngushtë me faktin se sa është i shëndosh besimi i tyre dhe normalisht e kundërta është e kundërt. Nëse ata kanë mangësi dhe mungesë dhe ata kanë besim të gabuar dhe të devijuar, ajo do të reflektohet edhe në jetën e tyre dhe ata do të jetojnë jetë të dekadencës, të papambeturisë në sferën e besimit, veprave, adhurimeve, sjelljes edhe jetës shoqërore në përgjithësi. Dhe normalisht qëllimi është që me këto mësime të efektizojmë dhe gjallërojmë besimin në shpirtin dhe zemrën e muslimanëve. Që të bëhet një element i cili do të zë vend, jo vetëm në mendjen e tij si dituri teorike, po do të bëhen pjesë përbërëse të jetës së tyre. Ato do të ndikojnë në ndryshimin e botë kuptimit dhe qëndrimeve të tija kundrejt dukurive dhe fenomeneve të ndryshme me të cilat ballafaqohen musliman në jetën e tyre. Pra, libri nga i cili do të javim këto sqarime ka emrin El Iman, besimi, erkanuhu, shtyllat e besimit, hakikatuhu, realiteti besimit, në wakiduhu dhe gjërat që e shembin besimin. Pra shikoni?
këta tre elemente përbërëse të besimit. Shtyllat, realiteti dhe gjërat që e shembin besimin dhe e shkatojnë atë në zemër në besimtarit. Por, para se të fillojmë me mësimet kryesore, dhe të bëjmë një hyrje mbi besimin. E kjo hyrje e përgjeshme i ka 4-9 tituj të vegjel, më këmbësia dhe udhëzimi, rrugët e udhëzimit, nevoja e njerëzimit për shpallje dhe shpallje e fundit. Me qëllim i kemi zgjedhur këta gjëra që ti sharrojmë para jush, për të kuptuar se krijimi i njerëzit nuk është i rastësishëm dhe nuk është pa detyrë dhe rol të caktuar. Qëllimi i njerëzit është me mision të caktuar. Allahu Gjellëshani, kër e ka krijuar atë, i ka dhënë detyrë dhe normalisht i ka caktuar mision dhe rol të cilin duhet të luajë në jetën e ti. Prej urtësirave të Allahu Gjellëshanu në krijimin e Ademit a.s. njeriu të parë, është kjo, që atë dhe pasardhësit e ti i bëri më këmbës në rruzën tokësor. Për e krijoi, i krijoi qiejt, e krijoi tokën, pastaj krijoi Ademin a.s., pastaj krijoi gruan e ti Havën a.s., pastaj u dha djem dhe vajza dhe kështu filloi gjinia njerëzore. Këtë njeri që e krijoi Allahu Gjellëshanu, i dha posë shumë të lartë. E boni më këmbës, e boni kryesor në rruzullin tokësor, e bëri halife apo zëvendës. Do dhëtë ati i dha detyrën të menagjon në rruzullin tokësor, të zhvillon jetën në rruzullin tokësor. Por si, në përputhje me mësimet dhe porosit hynore, me qëllim që të realizojnë qëllimin e egzistimit të tyre, ajo është adhurimi Allahut, respektimi i ti dhe veqimi i ti me gjithë të gjëra me adhurim dhe me respekt. Argument për këtë, pa mojnë men, kjo është qëllimi i krijimit njeriut është ta bënë më këmbës në uzin toksor, e aj, ta menagjon jetën në uzin toksor si pas mësimeve hynore, pse për të arritur qëllimin, ajo është veqimi Allahut në adhurim dhe në respekt. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Njerëzit dhe gjinat, si kanë krijuar për asnjë qëllim tjetër përposa Allahun të adhurojnë. Adh-Dhariyat ayati 56. Këtë ajet duhet ta dini gjithë përmend. Se kjo është qëllimi i krijimit të njerëzve dhe gjinave. Ma uridu minhum min rizq, thot Allahu, nuk kërkoj për njerëzve furnizim të mjapin ata mu pasuri dhe pare. Wa ma uridu an yut'imun, a asë që kërkoj për njerëzve të më ushqejnë. Pse? Inna Allahu huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Sepse Allahu është furnizuesi dhe i fuqishmi. Në dorën e tij janë qejt dhe toka. Në dorën e ti janë depot e qejve dhe tokës dhe ai e shpëndan furnizimin dhe nuk ka nevoj dikush të furnizon atë. Ai u andan njerëzve ushqimin e s'ka nevoj dikush të ushqen atë, subhanahu wa ta'ala. Nuk ke obligim të punësh në interes të Zotit. E ke obligim të adhurojsh, të madhërojsh, të respektojsh dhe të veqësh Allahun me adhurime. Kjo, pastaj ty t'i sjell bereqetit Allahu Gjellëshanuhu, mirë qenjen, lumturin, jetën e këshme në dynja dhe e që është ma më rëndësi, shpëtimin e sigurt në ahirat, në ditën kur do dalin para Allahu Subhanu wa ta'ala. Në surën El-Baqara ajeti 30 e përmen qëllimin e krijimit njeriu, më këmbësin e ti,
Thot Allahu në Kur'an, wa idh qala rabbuka lil malaikati, dhe kur Allahu i lajmëroi malaqet e u tha, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Njerëz, i tha Allahu gjellëshanu malaqeve, oj malaqe, inni ja'ilun fil ardi khalifa, un do të bëj më këmbëstimin në tokë. U befasuan me laqet dhe reaguan e te që alu fiha me njufësidu fiha ve jesë fiku dima than me laqet të habitur befasi than o Allah a do të kryesh a do të bëjsh në ruzin toksor qenje e tja do të bënë fesad të razira dhe do të derdh gjak me laqet duke u mbështet në përvojën me e gjinat që jetonin në tokë për para se të kryon Allahu njeriun dhe se ata bënin trazira në ruzin toksor dhe vriteshin me zveti dhe derdhin gjakun njeri tjetët e than e parashluan këtë pyetje në habi u tha Allahu gjellëshan inni a'lemu ma la ta'lemun un Allahu gjellëshanu e di atë që ju nuk e dini andej Kjo pyetje nuk qëndron, pse unë di gjëra që ju nuk dini, se dija e Allahut është absolute, e krijesave të tija, prej me laqeve deri të njerëzit është e kufizuar, andaj nuk ka drejt njeriu, ashtu si kurse s'kishin drejt me laqet të replikojnë qëndrimin dhe përcaktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po qëllimi jonë është dhe të regojmë se e krijoj njeriu dhe më njerë i dha post të lartë, i dha post të madh, e bëri zëvendës të ti në ruzën toksor. E kryoj njeriun dhe i dha post të lartë. Nuk e la njeriun të nënçmohet, të ndijet i pavlerë, për kundra zi. Na nuk duhet harojmë, se ne jemi krijesat më të përsosura që i ka krijuar Allahu Gjellëshanu. Kjo s'do të thotë se, edhe krijesat tja nuk janë të përsosura për llojin dhe natyrën e vetë. Mirë po, prej mbarë krijesave, Allahu Gjellëshanu e dalloj njeriun. Walakat khalakna l'insane fi ahsenit takuin. Na e kemi krijuar njeriun në formën më të përsosur. Dhe e ka dalluar Allahu Gjellëshanu njeriun mbi mbarë krijesat, me lloj lloj vetish dhe tiparash dhe veçorish që si kanë krijesa tjera. Pse kjo? Që ai ta din këtë vlerë dhe ta falendron atë që ja ka dhënë këtë vlerë dhe këto veçori dhe këto veti dhe këto tipare. E jo të nëpërkom, e jo të refuzon, e jo të nënçmon mësimet, udhëzimet, porosit e Allahut krijuesit të tij subhanahu wa taala. Pastaj tham që e ka detyrë dhe obligim njeriu të menaxhon jetën rruzën toksor. Thot Allahu Gjellëshanu surën Hud, ajeti 61. Hua ansha'akum min al-ard. Allahu ju krijuve nga dheu, nga toka. Dhe kjo është e vërtet. Dhe kjo është e vërtet. Se Allahu Gjellëshanu e krijoi Ademin alayhi salam nga dheu, nga barta, e cila u bë e pjekur, u formësua dhe pastaj Allahu ja dha shpirtin dhe këtë gjithë edim dhe mjekt duke hulumtuar dhe zbuluar trupin e njeriut e vërtetojnë këtë se në organizmin e njeriut ekzistojnë të gjitha elementet që i përmban toka vërtetim shkencor i kësa që nga ka treguar Allahu Gjellëshanu se aj neve nga ka krijuar nga dheu, nga toka وَسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا dhe ju bëri detyr të menagjoni, të ndërtoni dhe të shvilloni tokën. Shikoni, kjo është koncepti islam i detyrës se njeriut në rrugën toksor. Nuk është qikur se kanë thonë ata, edhe dikush edhe sot thotë për tyra, se qëllimi i njeriut në dynja është që të largohet nga çdo gjë e këndshme e lezetshme në këtë dynja. Mos mirët me punët e kësaj dynjoje, të shkon majeve të bjeshka dhe të ndërton manastire
dhe të largohet për njerëzve se me këtë I afrohet Zotit. Jo, nuk ka thonë kështu Islami. Ka krijuar në tokë dhe të ka dhënë mision fisnik të ndershëm. Ajo është ta zhvillosh, ta ndërtosh rrugën tokësore. Të mirësh me qytetërim dhe civilizim të mbar globit, të mbar rrugën tokësore. Detyrë e muslimanëve është që ata të miren me zhvillimet e ndryshme shkencore dhe zhvillimet e ndryshme civilizuese që ta zhvillojnë bar jetën njeriu dhe të asaj që është më e mirë, më e dobishme, më e lehtë, më e këndshme, më komode në dynjë. Normalisht të gjithë këtë ta bën në prizmë të mësimeve të Allahut dhe porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, thot Allahu Gjelle Shanuhu në surën e l'an'am, ajeti 165, të regon natyren e zhvillimit e jetës njërzore, se nuk shkajnë pun të ketë lule, nuk shkajnë pun të ketë marrë, ashtu si kurse të dëshirojmë ne, dhe ashtu si kurse dënë Allahu Gjelle Shanuhu me dëshirën e ti vetare. Po ka dhe gjera që ndodhin dhe janë të pa dëshirueshme, mirë pa dhe ata ndodhin si pas dëshirës e Allahut kosmologike dhe urtësisë të madhe të Allahut, që aj e din e na nuk e din. Thotë Allahu në Kur'an, huë lëdhi gjallëkum khalaifel ardh, Allahu është aj që ju bërë ju e më këmbës të tokës, u rëtha ba'd dhe kum fauka ba'din dhe rajat, dhe ju ngriti një shtres, apo një grup, mbi grupin tjetër në grad dhe shkallë të larta. Pse? Liebluakum fi ma atakum, që të ju sprovon në atë që va ka dhonë. Shikoni? Andaj ndodhë një historinë njerëzimi, që nga Ademi a.s. e dëri me sot, Allahu Gjellëshanu i ngrit disa popuj edhe i ullë disa të tjerë. I ngrit disa perëndori e pas një kohë ata binë, e ngritën tjera. Sot është dikush superfuqi, nesër Allahu e din kush bëhat. Dje kanë qenë prandoria romake, bizantine, prandoria persiane, kanë qenë keltët, kanë qenë inkët, kanë qenë faraonët, kanë qenë babilonasit, kanë qenë prandorit të ndryshme, mirë po ato kanë përfundu. Tjerat pas tyre kanë dalë, edhe ato kanë përfundu. Tjerat pas tyre kanë dalë, dhe ato kanë përfundu. Sot tjera kanë dalë, edhe ato kanë në përfundu. Ingrit Allahu disa mbi tjerët, shkallë dhe grada që ndryshojnë, pse liebulua kum fi me ata kum t'ju sprovon në atë që va ka dhonë. Do thot edhe pushteti, edhe mëkëmbësia, edhe superfuqia, është dhurat nga Allahu Gjellëshanu që t'a jep për të sprovu ty, këtë fuqi që t'a ka dhonë, dhe këtë pozit që e ke, atë t'a shfryzojsh edhe të veprojsh si pas porosive të Allahut në dobi të njerëzimit apo dhe t'jesh në kundërshtim me porosit Allahut dhe në kundërshtim me dobinë e njerëzimit. Përderi sa kemi qenë i dobishëm për njerëzimin dhe do të veprojsh, si pas mësimeve të Allahut do të mbetesh i lartë. Në atë moment që do të jakthesh shpinën mësimeve të Allahut dhe do të punojsh në dam të njerëzimit, atëherë do të vjen edhe rënja, atëherë do të vjen edhe shembja, atëherë do të vjen edhe shkatrim. Na jemi dëshmitar të kësaj që e themi të ndëruar vëllezër, edhe këtu nuk duhet as pak të dyshojmë. Se këtë e kemi përjetuar me umetin islam, me umetin islam, umetin e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Për deri sa umeti islam punon të si pas mësimeve dhe porosive të Allahut, dhe mësimeve dhe porosive të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, u dheqi botën 1300 vjetë, tra më qeku i merav, dhe në momentin kër ata i braktisën pas shpine këto porosive dhe mësime, atër atëran. Nëse umeti islami të ra, atëherë kërja këte shpinën pësime të Allahut, dhe atëherë kër nuk kishin dobi njerëzimi prej pranisë të tyre, kanë më ra edhe tjertë pa dyshim. Por normalisht dalimi me sërënjës të umetit islam dhe umetive tjera është se ki umet ka shansë të rikëthejet, ka shansë të ringritet, ka shansë të rilindë për dalim prej popujve dhe umetive tjera, që ata nuk janë ngritur në bazë të besimit dhe normalisht janë ngrit në bazë të zhvillimit shkencor dhe teknologjik
dhe në momenti kërë ata janë të dëmshë për njerëzimin dhe i shkojnë karshi mësimeve të Allahut ata dhëtë binë dhe këthim dhe rilindja apo rikëthim për ta nuk dhëtë ketë kjo është e para mesele qëllimi i krijimit të Ademit misioni i ti dhe adhurimi i ti ndaj Allahut subhanahu wa taala e dyta Kur e zbriti Allahu Gjellashanu Ademin a.s. nga gjenetin e tokë, e dini të regimin që më sëndalem të flasë për të regimin Ademit a.s. Allahu e krijoi në tokë, nga balta, nga dheu, i dha shpirtin dhe bëri njeri, dhe nga aj e krijoi gruan e ti, dhe u dha fëmi. Para se të jep fëmi, Allahu Gjellëshanu i bëri banor të gjennetit. Mire po, u a bëri një test. Fa gjithë këto pemë të gjennetit i kini të lejuara, gjithë të begati, gjithë të knatësi, lirish përdoreni për post një pemës. Këtë pemë e keni ndaluar. Kë ishte test për ata. Pse, që sot edhe më vonë njerëzit Mos thojnë, o Allah, pse s'na lajnë gjennet e në nxjere në dynjo. Dhe normalisht gabuan ata, Ademi dhe Hava, Alehi mes selam, dhe Allah i zbriti në tokë nga gjenneti. Dhe tani kur zbiten në tokë, a u desht ata vetë të orientohen, vetë të udhëzohen, me menjën e tyre të punojnë, Apo kishin nevoj për përkujdesje dhe interesim. A kishin nevoj për metodologi dhe udhëzim. Që të ecin aj dhe pasart e ti në të rrug. E të bëhet shkak kjo vepër për fituar shpërblimin a Allah dhe tjetë penges. Nga devijimi dhe largimi nga diskursi i shëndosh dhe i sakt. E Allahu Gjellëshanuhu enderoj njeriun. Enderoj Ademin Alehi Selam. Dhe pasart e ti me udhëzim hynor dhe me përkraje hynore. Thot Allahu Gjellashan e thunë al-Bakara ajeti 38 dhe 39. Kulna bitu minha gjemian, i tham. Ademit alejhi selam dhe Havës alejhi selam zbritni që të dy ju nga gjenneti. Qka pasaj? Fa imma jetë jenë në kumini huden, se do të ju vend prej meje u dhëzimi, pra kër i zbritin dynja në tokë, nuk i la të vetëmuar, nuk i la pa hartë, pa mendoni dikush me shku në shkretir, ku s'ka rrug, dhe fryn era vazhdimisht dhe trajet e njerëzve nuk i len të jenë shenë apo u dhërëfyës. Nuk ke me veti asë një element për orientim. Nuk mund shikosh edhe qilin përshka këtë reve që bën nga rëra nga zali. Si ka mundësi të orientohesh aty? Si ka mundësi të përcaktohesh për qëllimin tanë, cakun tanë ku dënë të arish dhe ku dënë të shkosh? Edhe kur zbiti Ademi a.s. me gruan e vetë në dynja ishte dynjaja e pandërtume. Nëse nuk do të kishte patur hartë me veti, nuk kishte se si të udhëton. Andaj Allahu i tha, të zbritëm në dynja, e do të qëjmë prej neve udhëzimin. E shka pastaj, a e ke pa tjetër të marrësh jo, se ke pa tjetër. Me dëshirë, thot femen të bia hudaje, fal a hofun alehim, volahum jahzenun. E ata që pasojnë udhëzimin tim, ata që veprojnë si pas hartës që vaja punë, ata nuk do të kenë frikë e asë nuk do të mërziten. Nuk e frikë e asë nuk mërzitesh. Nuk e frikë nga e kaluara e asë që mërzitesh për të ardhmen sepse e ke me veti hartën. Do të ecish e do të arish në cakun dhe qëllimin tanë. Walladhina katharu wa kadhabu bi ayatina ata që mohuan dhe përgjenjëshruan argumentet tona do thot e refuzuan hartën që vavash ulaika ashabun nari hum fiha khalidun ata
do t'jenë banorët e gjehenemit ku do të mbeten për gjithmonë. Pa ai që ka shku në shkretin, pa hartë, që të ndodhë me te, ai do të vdes në mes të shkretirës dhe fundi ti ka me qenë atje ku ka zbrit dhe asë një hapë ma shumë nuk mund të abëm. Andaj shikoni, kjo shumë më rëndësi të adin njeriu se Allahu Gjellëshan nuk e latë vetëmuar, nuk e trahtoj, edhe pse gaboj ai në gjennet dhe meritoj dënimin e Allahu të nxjerr nga gjeneti në dynja, kure soli në dynja nuk e latë vetëmuar, nuk e latë pa udhërëfyjes, nuk e latë pa hartë, për java me veti. E kush e mbajti dhe punoj si pas saj, arin dhe e të qëlimi i caktuar, ajo është gjeneti. E aj që e hedhi, e aj që e shkiu, dhe nuk e panoj e refuzoj, edhe u tregua i menqur, e mendje madhë, se une s'kam nevoj, une di vetë, une mund të orientohem, une kam përvoj, une di, aj që ka ndovje me te, u shkatru pa e boj një hapë, mbeti dhe hëtë në gërdhësir në mes të shkretirës dhe nuk aritin qëllimin e ti. Gjithashtu, të regon Allahu Gjellëshanu në ajetin tjetër në surën Taha, thëtë Allahu Gjellëshanu kaleh bita minha gjemian zbritin që të dy nga gjeneti ba'dukum li ba'din aduv, edhe të bani armisht e njëri tjetrit në dynjan. Njerëzit bën armisht e njëri tjetrit. Na këtë për e shohim sot me syt e kokës tonë. E shohim se njerëzit janë bë armisht e njëri tjetrit. Pastaj vin filozof të ndryshëm dhe japin teori, si kurse është për shembull njëri për tyre Fobs, si i cili thotë se njeriu është ujk për njeriu. E Allahu në Kur'an që nga dita e parë kur e ka punë njeriu në dynjë i ka thonë do t'jeni armisht e njëri tjetrit. Kur? Kur? Atere kur nuk t'i përfil një mësimet e Zotit, atere do t'boni armisht e njëri tjetrit. Pastaj, thot, fa imma jë etjenë në kum minni i huden, e pastaj do t'ju vjen prej meje u dhëzimi, themen të bia hudaje, fela jë dhillu, wala jë shka, e aje që pason u dhëzimin tim, aje nuk do t'devion, as nuk do t'vuan, shikoni, kush e përdor hartën, nuk devion rrugën, dhe dyta nuk vuan, as gjë nuk i mungon në dynja. Kretë mira që ti donë t'i kesh, kej për t'i pasur, se islamin nuk thret në varfëri, islamin nuk thret të privohesh nga të mirat e Zotit që ti ka kriju për ty, islamin nuk ndalon të knaqësh me begatit, bereqetet e Allahu që ti ka kriju për ty, nuk ndanë. Nuk ndalë të kesh palat të mirë, nuk ndalë të kesh makinë vetur të mirë, nuk ndalë të kesh pasuri, nuk ndalë të veshish roba dhe veshmbathja të mirë, të bukur, të shtrejt, nuk ti ndalë të islamit. Por, kërkon prej teje që mos bësh rob i tyre, mos bësh sklav i tyre, mos japish jetën për to. Se ato janë dukuri, ato janë manifestim i gjendjes tënde materiale, por ma me rëndësi se kjo është gjendja jote shpirtnore. Ato mund t'i kesh dhe mos t'jesh i lumtur. Nga anë atit dhe t'i kesh pasurin e shpirtit dhe t'jesh i lumtur, me i pas dyjat është mire ma mirë. Ashtu ka pas, ka qenë Ebu Bekri i pasur dhe i lumtur, ka qenë Omeri i pasur dhe i lumtur, ka qenë Othmani i pasur dhe i lumtur, ka qenë Abdurrahman ibn Aufi i pasur dhe i lumtur, ka qenë Imam Ebu Hanifja, tregtar i pasur dhe i lumtur, ka qenë Imam Abdullah ibn Mubareku i pasur dhe i lumtur, e ka pas imam dhe ulema, që edhe kanë qenë tregtar e pasanik, edhe kanë qenë çka të pasur në shpirt me imanin dhe veprat e mira. Kjo është e përsia e islamit, i cili nuk të ndalën diçka në interes të diçka i tjetër. Por gjitha gjërat që janë kornizat e islamit dhe shëriatit të Allahut, i kitë lejuara. Shfridzoj, knaqu, jetoj me jetë të këndshme në dunjo dhe normalisht, mos haro ditën e llogarisë. Mos haro ditën e regjistrimit final që kemi e bon të i para Allahu Gjellëshan. Ashtu sikur se edhe trektari dhe biznismen nuk haron të bën
regjistrimin final vjetor, se për ndryshe i vinë inspekcionet edhe i vinë dënimet, dhe normalisht ai edhe pastaj nuk e din a është në favor, në fitim apo është në humbje, dhe e bën këtë obligim dhe këtë detyrë. Pastaj thot Allahu: "Wa man arda an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka", dhe ai që ja kthen shpinën për kujtimit tim. Ai është Kur'ani. Dhe ai që ja kthen shpinën kësaj harte të udhërimit, ai ka me jetu jetë të vështirë. "Lahu ma'ishatan danka" në dynjo, "wa nahshuru yawma al-qiyamati a'ma", e në ahiret do të ringjallim të verbër, që në dynjo i kishe syt dhe të dha hartën, e refuzove hartën, u bore i verbër, se pa hartë nuk mund të orientohesh. Andaj breve, her djathas, her majtas, her socializëm e pronë shoqërore, her kapitalizëm dhe pronë individuale, her komunizëm dhe mohim të Zotit, her demokraci dhe besim në idhujtari. Kështu, bredh, her djathas, her majtas. Largohesh nga diskursi që ta ka caktuar Allahu në këtë hartë. Pra, i kishe sytë, për nuk funksiononin, se nuk dishe si të ecin që ka të shkojsh. Tani, rruga është e përcaktu me në ahiret. Që nga rinjallja, deri në gjennet dhe deri në gjennem. Janë caktu me rrugët. Andaj atje hartë nuk duhet, se dy rrugë janë. Rrugë tretë nuk ka. Një rrugë është për në gjennet dhe rruga tjetër është për gjennem. Bile, deri te sirati është një rrugë. E pastaj dikush vazhdon udhën për në gjennet e dikush bie në gjennem. Andaj hartë nuk i nevojë. Po këtu Allahu nuk tha ka me dhënë hartë, apo ka me ta marë hartën, tha këtu ti marë sytë. O në hëshuru jau me lkia me ti ama të bëjt verber. Se këtu një rrugë është, e cila nëse vazhdojnë shkën gjenet, nëse nuk arin me vazhdu, hidhësht në gjenem. A dhe s'ka nevoj për hartë, po këtu s'ke si. Nuk e shef ka ki me ecë. Arsir e madhe, i verber je, tregon Allahu Gjellëshanu për ahiretin dhe uthimin në të rrug, gjere që besimtartë bëjnë drit me imanin e tyre, bëjnë drit me punët e mirat e tyre, u bënë drit trupi e tyre, mundohen munafik dhe qafirat e në këtë bismin nurikum, dhe të kadalni, hesi ma kadal, që na të e vjedh dritën e juve, pak ta shojnë ka po ecim, ka po shkojnë. Andaj ti merë Allahu sytë në ahiret, pse ti e refuzove hartën në dynjo. Edhe të thuish atëra, "Kale Rabbi lima hasherteni ama, wa kad kuntu basira", o Allah, o Zat, pse më rinjallë të verber, a unë kisha sy, në dynjo shifsha, pse sot nuk po shofë. Jep gjevap Allahu Gjellëshanu e i thot, "Kedhalike etet ke ajatuna fenesi të ha, wa kedhalike ljehu me të nësa." Ti, kështu neve dvinin argumentet tona, kështu neve të dham hartën, ti e refuzove atë, e injërove atë, e harove atë, kështu na sot harim ty. Thot pastaj, "Wa kedhalike nezimen esrafa", shuna i denojmë, i ndëshkojmë ata që kanë te i kalu normën dhe masën, "Walem ju'min bi ajati rabbihi", dhe nuk besuan në argumentet dhe faktet e Zotit të vetë, "Wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa", e dënimi i akhiretit është më i vështirë dhe më i përhershëm. Ajeti 123-127. Ajetet të surës Taha të regojnë kret historinë e njerëzimit. Pise bjerë ademi në dynja e deri sa shkojmë në ahiret. Ketë puna, ketë historia në 5 ajete. Ndalu ti, mendo, logiko, analizo, nxjerë mësime, porosi dhe këshilla sa dush. Që kjo është. Të nxjerë Allahu në dynja, nuk latë vetëmuar të ndihmoj të dha hartën, kush e përdori, fitoj dunjan,
dhe fitoj ahiretin. Kush e la pas shpina, humbi dunjon dhe humbi ahiretin. Në ahiretet ankohet, pse tani nuk shef, edhe do t'i vjen përgjigja se si s'qa ke mjell ke kor. Si ke vepru edhe shpëblesh apo ndëshkohesh. Nuk bën Allahu zullum askujt. Andaj, të janë argumente dhe fakte se Allahu nuk në latë vetmuar në dynjo. Por, në ndihmoj. Tani vim të pika e tret, rukët e udhëzimit, apo mënyrat e udhëzimit. Kër në ndjerin në dynjo, Allahu Gjellëshanu në i dha dy mënyrat e udhëzimit, që e ndihmoj njëra tjetërën. Një është për nga natyra jemi të kodifikum, të jemë besimtar. Për Allahu Gjellëshanu nuk e la me kaqë, sepse e dinte se njeriu nuk mund të kupton këtë gjë. Dhe a që e shpalljen si ndim qelore, ja që e shpalljen si ndim qelore, fillimisht neve në kodifikoj në dha do të shifrat që me qenë të vëzum me shkundur këtë Allahut. Por të edit Allahut Gjellëshan se njerit nuk i mjafton kjo i qenë dim edhe nga qjeli shpaljen që aj vetëm se vetëm të vazhdojnë në udhën e Zotit dhe mos të abraktis këtë rukë. Thët Allahut Gjellëshan duke e dëshmuar këtë fakt kodifikimin e imanit në kodin ton genetik, në DNK-n ton. Ande dhe kjo është për gjigje atyreve që thëjnë për evolim të fes. Nga idhujtaria në monoteizm, e kundër tashtë. Allahu Gjellëshanu që para se me krijuar tokën, që në botën e shpirtrave, e mbjeli tek shpirti jon besimin. E bëri pjesë për bërse, të vetive tona dhe besimin. Thot Allahu Gjellëshanu surën Araf, ajeti 172-173. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Dhe kur Allahu Gjellëshanu mori beslidhjen nga njerëzit që i kishtë nxjerë nga korizi i babës të tyre, do më nduke qenë shpirtra. E u tha, e i bërit dëshmitar kundër vetë vetës. E u tha, e les të bi rabikum, a nuk jam unë, zoti juaj, gjithë shpirtrat njërzëri, than, bela, shahidina, gjithë sesi, o Allah, ti e zoti jonë, na këtë e dëshmojnë. U lidh një besë e fortë, e fuqishme mes Allahut, krijuesit të njerëzve dhe njerëzve duke qenë shpirtra. Pse kjo, pse e përmen Allahu këtë ndodhi para historike në Kur'an, që të ne kujtojnë neve që mos themi ne, pastaj unë nuk e di këtë punë. Ajo ka ndodhur para se me qeni vetëdijshëm, akoma kam qenë shpirt, s'kam patur trupin e krijuar. Thot Allahu pasaj, en të kule jo me lë kiameti, që mos thoni ditë në kiametit, inna kunna anha dhe gafilin, na këtë nuk e kemi ditur. Au të kulu, apo thoni, inna ma eshre ke aba una min kabel, babalart bën idhujtari, u bën më shrik, wa kunna dhurrijeten min ba'dim, e na ishim pas arst e tyre, e fetuh likuna bima faal el muftilun, o Allah, a kemi në shkatru neve pse kam bo gabim ata të pëqit edhe të prishurit para nesh. Që mëstojt njerëzit, që mëstojt njerëzit kështu, Allahu a përmen këtë ndodhi, këtë beslidhje historike mes Allahut dhe njerëzve. Qka të rëgon kjo beslidhje? Se gjithë njerëzit sot që janë gjallë, që për tyre ka musliman të vërtet, monoteist të vërtet dhe musliman me gjuna dhe gabimin besim, edhe gjithë tjerët krishter e qifut e budist e nuk e di se çka tjerë feja, gjithë këto ja kanë dhënë besën Allahu që kanë me qenë besimtar të vërtet të ti, subhanahu wa ta'ala.
Mirë, po çka ndodhi? Kur ata dolën në dynjë, ranë në ndikime të ndryshme. Këtë do ta tregojmë pastaj më vonë. Andaj, për këtë shkak Allahu Gjellëshanu i urdhnoi ata që ta drejton fytyrën e tyre sinqerisht për Allahun, kenë fe sinqert për Allahun, punojnë sipas natyrës në të cilin ka krijuar Allahu Gjellëshanu ata. Të realizojnë beslidhjen mes tyre dhe Allahut dhe kjo tjetë dëshmi e asaj që ata ka dhënë fjallën dhe besën Allahu Gjellëshanu. Tëtë Allahu Gjellëshanu, faqim wajhaka lid-din hanifa, dhe ti kthej fytyrën tan ka feja me besim drejt. Fitrat Allah ilati fatara nas, sepse kjo është natyra në të cilin i ka krijuar Allahu njerëzit. La tabdil li khalqillah, s'ka ndryshim të krijesave të Allahut. Dhalika ad-dinul qayyim, kjo është feja e drejt e vërtet. Walakin akthara an-nas la ya'lamun, por këtë gjë shumica e njerëzve nuk e dinë. Pra, me qenë besimtar, veprën përputhje me natyrën tonë. Shkencëtarët, dietarët musliman, kanë dhënë edhe shembull praktik të kësaj. I thuhet një libër që kanë shkruar disa dietarë musliman, Hay ibn Yaqdhan, i gjalli i birit të zgjuarit, dhe ai e bje si shembull, ose ajo që e ka shkruar pasaj më vonë si Robinson Crusoe, se nëse e marrim një fëmijë dhe e lëmë në bjeshk, e marrim një fëmijë, e largojmë prej njerëzve, e largojmë nga civilizimet, nga kulturat, nga ndikimet, dhe e lëmë në bjeshk, dhe e lëmë të rritet, ai nëse nuk bjen ndikim me civilizime, me njerëz, me kultura, ai ka me vazhdu jetë në vetë si monoteist, si besimtar në Allahun një. Nuk ka mundësi me besu në politeizm shumë zotra, në idhujtari. Ai ka me vazhdu jetë në vetë si besimtar që beson zotin një. Ska shansë me marë besime tjera. Pse? Sepse natyre ti është e kodifikume në besim. Dhe kjo natyre e që nuk ka rënë kontakt me shpalljen për çka këtë mungesës e njerëzve, pejgamberëve të Allahut që janë ndërmjetësuesit mes neve dhe Zotit, me dërgimin e shpalljes, ata kanë me vazhduë në besimin e kodifikum tek ata. Edhe nëse nuk i në shpallë, po, ata nuk mund të din detalet e imta fetare, se si të adhuron Zotin, dhe si të përullet Zotit, dhe cilit janë ligjit e Zotit, mirë po a i ka me patur diturisë se Zotit është një, dhe vetëm atë duhet adhuruar, dhe vetëm ati duhet nështruar, dhe asken për posten nuk duhet bërë ortak Allahu subhanahu wa taala. Këtë e kanë sjellë si shembull për me vërtetu këtë që ka thënë Allahu në Kur'an, a na s'kemi nevojë me e vërtetu këtë me shembuj të ndryshëm, por e kemi në jetën tonë. Tregomni një njeri, vetëm njeri, i cili është ngushticën më të madhe, në vështirësin më të madhe të jetës ti, ku ti jetohet ai? Pa më parasysh, a është musliman apo nuk është musliman? Kur është ngushticën më të madhe, ai haron krejt. Gurt, drunjt, ndërmjetësues që ka adhuruar përpos Allahut, dhe i ngrit sy i qiell e thot, o Allah nimon, o Zot nimon. Dhe ky anim shirtnor i këtij njeriu në këtë çast e vështira dhe problematikët e jetës e ti, që i drejtohet Zotit, është natyra, kodi, që i aktivizohet të momente se e disë e mos ka ku mështetër. Ska ku kërkotim për poset të Allahu Gjellëshan. E dhëtë, o Allah, vështi, kemë mundësi me mdihmu dhe me mdzen nga këtë gjithë e vështirë, cilën gjindëm unë. Dhe kjo është dëshmi, pra që themi se është e kodifikume të këne besimin në Allahu një. Këtë e ka vërtetuar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka thonë, transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ma min mauludin illa yuladu ala fitra. Çdo fëmijë që lind në natyrën e pastër. Fa abawahu yuhawidani aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. E pastaj prindrit e bëjnë
hebrej, e bëjnë të krishter, apo e bëjnë idhujtar, zjarë kutist. Kema tun të gjulbehime, të lbehime të gjema, a shusku se për një kafshet e plot, del një fryt i plot, del një kinq apo veç i plot. Her të hisune fia min gjeda, a ka mundësit këtë në bëjnë mangësirë të këj fryti i saj, Pasërët e burejta, i fetra u inshetum, lezoni nëse do një ajetin kuranor, ku Allah u thët, fitra të Allah, natyrshmëria, naturalitetin, cin Allah i ka kryuar njerëzit, e leti fatra nasu alejha, la të bdil li khalkilla, e kjo nuk ka kush e ndryshon këtë gjë, që ka kryuar Allah subhanahu wa ta'ala. Këtë adith, e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimin, dy sahih të tyre. Gjithashtu, Iyad ibn Himar el-Mejashiu, رضي الله عنه رضي پیغمبر صلى الله عليه وسلم يديت duke marr hutbe tha ala in rabbi amarani an uallimakum ma jiltum Allah ka urnuar ty amse gjëra që ju nuk e dini ne këtë dit tha çdo pasuni që e fiton njeri me mundin e tij është halal për të thot wa inni khalaqtu ibadi hunafa kulluhum thot Allah ka thonë, i kanë kryu këtë njerëzit besim drejt, në besim të vërtet që shëndosh në Allahu një, wa innehum etet hum shëjatin, fe qëtalet hum andinihim, e u ardhen shëjtanët, dhe i larguan nga feja e tyra, wa harramet alehi ma ahleltu lehum, dhe ja bën haram atë që e kishin halal prej meje, wa amaret hum en yushriku bi malem unzil bihi sultana, dhe i urdhnua njerëzit të bëjnë shirk Allahut atë që se ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, çdo fëmijë në botë lind me këtë konfirmim, ajo është besimi i drejtë apo natyra e pastër në të cilin i ka krijuar Allahu xhallashanuhu. Andaj, dhe ka treguar në Kur'an dhe ka thonë: "Wa la in sa'altu man khalaqahum la yakulun Allah", nëse i pyet njerëzit të gjithë kush i ka kriju ata? Të gjithë ata kanë me thonë, Allahu është ai që na ka krijuar neve. Andaj, kjo natyrë e pastër, e shëndosh, është e përgatitur ta pranon në fenë. Edhe nëse lihet e pandikuar, do të vazhdon me fe, sepse kështu është kodifikimi i njeriu prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasi që ka Allah muhabet rëfësaj në pjesën tjetër të alom, inshallah për desin në afshëm, pra qëllimi është me tregu se udhëzimi qenë ka i natyrshëm, me kodifikim, dhe pastaj vjen shpadhja, sindim dhe vërtetimi kësaj, e pjesën tjetër në alom, inshallah për desin në afshëm, duke lutur Allahun gjellëshanu në e besim të shëndosh, duke lutur Allahun gjellëshan të në e bdijem bi besimin islam, duke lutur Allahun gjellëshan të në bon besimtar të vërtet dhe të drejt, njerës që mundohen të njohin Allahun me dije dhe fakte argumente, e cila dije do t'i shten ata në veprat mira, dhe do t'i largon ata nga veprat e këqija, dhe duke kuptuar shtu mision e tyre, ata dhe t'bohen të dëbishëm, pozitiv dhe konstruktiv në jetën e ti individuale, në atë familjare dhe në atë shëqërore dhe kolektive,